Live from Tirana. Live from Tirana. Atëherë e kemi në lidhje telefonike zonjën Sevim Arbana. Përshëndetje. Përshëndetje. Shumë kënaqësi që të kemi në lidhje direkte në Top Albania Radio. Zonja Sevim, atëherë u ndalëm në shifrat e fundit të bëra publike nga Instat, divorcet kanë shënuar një rritje drastike nga viti në vit. Si e shpjegon këtë fenomen? Kush janë faktorët kryesor, zonja Sevim? Kemi një vërtet shifrat janë skandaloze, sidomos në 2020 apo 2021-shin. Mm-hmm. Kemi një heshtje gjatë periudhës mars-qershor të 2020-s, që ishte periudha e lockdownit e karantinimit edhe gratë edhe zona, sikur heshtje në kuptimin jo se kishte, por njerëzit u shokuan nga gjithë situata dhe ndalën edhe ato veprime që kishin, ndërkohë dhe ne na vështirësoi shumë punën për të identifikuar si zunën familje, krahas gjykimit të zunës, ashtu dhe problemet tjera të siç është divorci. Si ndikoi pandemia në mënyrë të drejtë për drejtë edhe me pandemia në periudhën e parë, siç e thash, kemi një ulje të qoftë të divorcit, qoftë të krimit të zunës në familje. Gjatë të periudhën mars-qershor. Jo se kjo shifër nuk ekzistonte, por veprimet nuk mund të merreshin si nëpër gjykata, ashtu dhe denoncimet ishin pothuajse gati të pamundura për shumë gra, që denoncionin qoftë në polici, qoftë në shoqata, mjetet e komunikimit ishin pak më të vështira, sepse çdo gjë ishte paralizuar dhe mbyllur. Në periudhën pas të sëmos në 2021-shin kemi një bum shumë të madh të rritjes së divorcit dhe të zonës në familje dhe denoncimeve që kanë qenë. Po në Shqipëri, është i përhapur divorci gri, a ekziston në Shqipëri si në botë ky lloj divorci i moshës së tretë? Divorci gri, jo shumë, domethënë për divorcin gri në Shqipëri as që flitet pothuajse fare, kemi ato disa raste të tyre njerëzve që janë të desemi në fojzë të famshëm, po që kanë para, ose që kanë një lloj pozite, filloi në këtë mënyrë me nanon edhe me këto njerëzit të artit që tashmë do të kuptojmë. A mendoni se ndoshta një grua mbi të 50 e cila fokusin e ka pasur tek rritja e fëmijëve ose tek krijimi i një familjeve, sikur ato të kishin një stabilitet ekonomik vetjak, do ishin këto divorce më të përhapura në Shqipëri? Absolutisht jo, nuk do kishim, po rritja e divorceve rritet edhe me rolin e gruas, me kuptimin që ajo ka për veten e saj në momentin që ajo ka një mundësi ekonomike, një punë, një shkollë, një stabilitet. Një stabilitet kur gjen një normal, nuk flasim për pasurira, normal, ajo bën zgjidhjen më të mirë duke thënë që unë nuk më zëroj ose një idiot ose një dhunus ose një psikopat që përdor nga forma më të ndryshme për të janë dhjetë jetën. Në këtë kontekst ajo bën këtë zgjidhje, e cila nuk është zgjidhje ideale, por është shumë ideale se sa të durosh to që unë thash. Në anë tjetër, duke mos përjashtuar dhe këtë, që shekulli 21 në një farë mënyrë është shekulli grave realisht, se gratë janë shumë të forta në krahasim me burrat sot, në kontekstin e gjithë përpjekjeve që ato bëjnë. Ato janë në gjendje edhe vetë të rritin një fëmijë nëse kanë mundësinë ekonomike, do me thonë kënë një punë, kanë një shtëpi, dhe mund të manaxhojnë jetën e tyre shumë më mirë se sa duke pasur një njerëz që i mund të bëjë çfarë, mund të punojë, mund të piraki, mund të anjë jetën në këtë formë. Prandaj po them që grat bëjnë pa burrat në këtë kontekst. Burrat e kanë pasur. Kjo është vërtetuar që grat janë heroina, grat mund të përballojnë edhe heroina jo, po janë vetë natyra e ka krijuar gruan të tillë në momentin që ajo bëhet nën, ajo është aq e fortë. Dhe mundësia vetë të forcon, të përgjithson, të bënd të pamposhtur, sepse ti do kërkosh një punë, edhe kur s'ke atë, ke shkollën, po s'ke të punën, si pazanati që ke përfunduar studime, të gjesh një punë tjetër, të bësh një gjë. Dhe në tregun e punës, to kemi shumë bura pa punë, sa gra, kemi shumë gra pësuara, flasë punë, nga gjitha lojtë, edhe kur shesim banane, një stadi i quen të punësuar, po okej, okay, ajo
me një lek atje, me një. Sociologët postmodern, zonja Sevim, thonë se niveli mirëqenies në shoqëri mund të matet edhe me nivelin e divorceve dhe papunësinë e grave. Jeni dakord me këtë? Jo, jo, nuk mund të them. Mirëqenies së shoqërisë matet me divorcet dhe me grave janë shumë faktorë. Kene është një faktor shumë i madh, faktor social në tepër, dhe kulturor që ka shumë gra që domethënë kanë jetuar në prangat e punës vetëm për hir të zakonit, mentalitetit, kërcënimeve. Sa divorce sot kanë shumë arsye që bëhen nga ato për të shqiptuar në kopranë në një farë mënyre, Po jo se gratë ndjekin trendet për të ndarë në trend ose shumë mirë. Por, le të ndalemi pak edhe tek pasojat, sepse, okay, atëherë, kemi problematika të caktuara dhe ndonjëherë të veçanta të ndarjes, pra arsye nga më të ndryshmet, por pasojat më pas janë edhe të rënda shpeshherë në raste të veçanta, kur kemi familje me fëmijë, fëmijët janë ata që i vuajnë këto pasoje të divorcit dhe ndarjes së prindërve të tyre. Po, pikërisht, unë do të theksoja edhe këtë që ndarjet në Shqipëri, divorcet në Shqipëri, në 90% e rasteve janë dramatike, janë krijojnë tragedi, ka të filluar nga ndarja e pasurisë, pastaj lufta që bëhet për fëmijët është një betejë. Është një betejë. Betejë e tmerrshme dhe fëmijët del i gjumtuar. Ato çiftet në Shqipëri kur bëjnë garë, kush më tepër do të torturoj gruan ose burrin për të marrë fëmijë, dhe harrojnë që fëmija është një qenie aq e brisht i cili çdo gjë e regjistron, dhe ai fëmijë është aq i gjymtuar sa që dramat që ka pasur i shfaqen në moshën e adoleshente ose kur rritet ose kur fëmija reflekton më vonë tek fëmija. Po, reflekton më vonë. Domethënë, kjo është dhe ne synojmë që duke mos i thënë po divorci, po në një mënyrë shumë elegante të deklarojmë se si ku e ndivorce, se si mund të krijohet një dialog, një mësi me ishburin. Sepse është një pjesë e jetës që ndonjëherë duhet ta pranojmë, nuk është fundi botës dhe duhet të ndodhin këto tragjedira që lënë pasojë të rënda. Një divorc qytetar. Një divorc qytetar. Një divorc qytetar nuk e quhet një akt normal, që është pjesë e jetës, si kush martesa është divorci, domethënë. Ne nuk martohemi shumica e popullsisë në kishë, më thotë forever, derisa vdes me ty se s'më lë kisha, që do ishte shumë mirë ndoshta, unë nuk e di, por kjo është, njerëzit janë të ndryshëm dhe gjendemi në rase vërtet të ndryshme. Rritën ndryshe, njerëzit, në kuptimin, ti martohesh 20 vjeç, kur jetë 20 vjeç, ose martohesh 30 vjeç, kur je 40 vjeç mendon ndryshe, je ndryshe, si më ajo. Ke prioritete të tjera, nuk është më ai. Dhe fillojnë konflikte në mendimin, në shijet, në preferencat, në interesat, në karrierën. Dhe asnjëri toleron, sepse ne zakonisht shqiptarët janë popull shumë intolerant. Shoqëria ndryshon, por edhe arsyet e divorceve ndryshojnë me kalimin e kohës. Zonja Sevim, ishte shumë kënaqësi që ne të kishim këtë lidhje direkte. Kohë fluturoi. Faleminderit. Live from Tirana.